Ndërkaq tani do të realizojmë një bisedë bashkë me Hajrolla Syrën, i cili do të na tregojë më shumë sa i përket edhe risive që do të ketë në kuadër të festivalit Pri Vocal Fest në këtë edicion të 6 të tij. Hajrolla, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve për aftësinë, krahasisi gjithmonë. Faleminderit shumë. Mbrëm ka filluar rrugëtimin në këtë edicion të 6 Pri Vocal Fest. Na e trego pak a shumë se si shkoi nata e mbrëmshme dhe më pas ndalmi dhe flasim në detaje më të hollësishme rreth programit që do të jetë këtë vit. Po, si që thatë edhe ju, mbrëm ishte hapja e Pri Vocal Fest me një koncert të jetë atraktiv me një program i cili rëmbeju publikun me vete. Kishim Flaka Goranci me të soprano, e cila tash një kohë jeton dhe vepron në Austri. Kështu që koncerti ishte u prit njafmin nga publiku, programi ishte tetë atraktiv. Ky koncert u shëshrua nga ansambli Pri Modern, e që është dirigju nga dirigenti Kushtrim Gashi, cili jeton në Gjermani. E gjithë kjo natë ishte një dedikim nga për Muajnë Rosë, si që dim që i dedikohet kancerit e gjirit, kështu që në mesin e publikut e kishim edhe një kolege tonën e cila është pjesë e korit e Filarmonisë së Kosovës, e që është e prekur nga kancerit e gjirit, po që është duke luftu mjaft mirë, Djeda Sulejmani, një mezzo soprano, mjaft e njohur të ne dhe shpresoj që kjo të ndikoj edhe të njerëzit tjerë që të kemë kontrola sa i përket kësaj sëmundje famkeqe që të jemë të parandalojnë atë me kohë. Hajrolla, skenës së këtij festivali vazhdimisht i bashkangjiten artistë të ndryshëm vendor dhe të huaj. Çfarë do të kemi këtë vit? Fillojmë të flasim për risit dhe më pas ndalmi edhe tek programi që do të jetë i ndryshëm në çdo ditë të këtij festivali. Po sigurisht festivali si çdo vit kujdeset që sjell artistë të huaj, gjithsesi duke i përfshirë edhe artistët vendor që janë me të vërtetë pjesë rëndësishme e festivalit edhe që pasurojnë këtë festival me koncertet edhe me zërat e tyre. Sigurisht që ne jemi kujdes që edhe këtë vit të japim hapsirën kompozitorve që të krijojnë, do më thanë, ku e kemi hapë konkursin e tretë me ramë në Pri Vocal Fest, e që mbrame dhe u shpallën dy fituesit nga juria profesionale që ishin që përbëjnë nga Kushtrim Gashi, nga Lukas Grossman dhe nga Manfredo Gambino, një juri ndërkombëtare në krye me Kushtrim Gashi, i cili është kompozitor dhe dirigjent vendor. Kështu që mbrëm u ndanë këtë dy çmime, një vepër për kore e cila ishte nga Dea Ama, Mars e titulluar, dhe vepra tjetër pa dyshim nga Ersan Junuzi, i cili e ka shuar këtë vepër për zë solë dhe instrumente. Sigurisht që programi i këti viti është të jetë i rëndësishëm edhe të jetë i larmishëm, kështu që ne tash jemi momentalisht në salën ku edhe jemi duke u përgatit për koncertin e datës 6, koncertin e 2 që do tjetë nesër në Klan Arena në ora 8, kënë koncert do tjetë mjaft voluminoz në aspektin edhe të artizë, po edhe të veprës e cilë do të performohet. Do të kemi korin dhe orkestrën e Filarmonisë së Kosovës, ku do t'i bashkanditet edhe korin Mix nga Selaniku, i cili tash vjen për hirtë parë në bashkëpunim me korin e Filarmonisë, pas një bashkëpunimi që ne e kemi pas realisht në prill të këti viti në Greqi, me pikrisht të njëjtën vepër. Ky koncert do të drejtohet nga dirigentja greke Meri Konstantinidou, e cila tashmë është veçem njohur për publikun toni, sepse ka qenë disa herë më radhë. Pas këti koncertit, të ta kemi koncertin e tretë më radhë, cili do tjetë me datë 8, në Amfiteatrin e Ri të Bibliotekës Universitare, në ora 8. Ky koncert do tjetë koncert i cili do t'i dedikohet artistëve të rinj, do t'kemi tre artistë nga vendet shqiptare, nga Shqipëria, Macedonia dhe Kosova. Kejsi Hajgjiaj do t'jetë soprano nga Shqipëria, Shinasi Ramadani, bariton nga Macedonia, dhe do t'jetë Haris Bajraktari nga Kosova, bariton gjithashtu.
që do të shoqërohen nga pianisti me lëndë bluza. Ky koncert mbahet pikërisht në, siç e thash, në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare në ora 8. Për të vazhduar me koncertin e radhës që do të jetë me datë vjetë në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani, ku edhe ky koncert do të filloj në ora 8 dhe të kemi tenorin nga Maqedonia e Veriut Ismet Veseli, i cili do të jetë i shoqëruar nga një kuartet harkor dhe piano. Gjithashtu në këtë koncert do ta kemi edhe musafir Dea Gjemuali, një mezzosoprano nga Kosova. Pastaj vazhdojmë tutje me koncertin e radhës, i cili do të jetë me datë 11 në amfiteatrin e ri të bibliotekës universitare. Do të kthehemi prapë në sallën e bibliotekës universitare, ku do të kemi rikthimin pas një kohë të gjatë ansamblit Ataka, një ansambl i cili ka funksionuar një kohë gjatë dhe për disa çështje të them kështu personale dhe të grupit edhe kështu më radhë është ka ndalë aktivitetet, por që do të kthehet me një koncert të tetë të rëndësishëm dhe me një rikthim kështu goxha fuqishëm skenën ton. Ky koncert do të jetë me datë 19, pastaj vazhdimi do të jetë me datë 13, ku do të lëvizim prapë në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani me një soprano nga Slovakia, Zoja Petrova, dhe në shoqërimin e pianistit Andi Duraku, që gjithashtu edhe ky koncert është tet atraktiv me arje të ndryshme nga skena operistike. Dhe koncerti fundit, që do të jetë me datë 14, është në Defy Them, në Breg të Diellit, një koncert të jetë më ndryshe nga ata se që jemi mësuar kemi në festival, sepse do të kemi vokalisten Gjejlan Taci, një vokaliste të jetë edhe gjithashtu dhe kantautore, cila gjitha krimet që do të luën në atë madh janë krime nga ajo, edhe që janë të aranzhuara nga Astrid Stafaj. Ky koncert do të jetë në Defy Them dhe është e rëndësishme të ceket që në këtë koncert numri i publikut është 8, i limitum për shkak të hapësirës dhe për shkak të idesë së koncertit, sepse ky koncert pritet që të jetë pak më shumë si lloj storytelling, që do të kemi mundësi të ndëgjojmë historinë aty në krijime, sepse Gjejlan Taci është një vokaliste cila është në priardhje shqiptare, po e lindur dhe e rritur në Belgjikë, dhe është i vetë një koncert realisht që do ta kemi me bileta në këtë edicion, e që ato të mjetet cila do të grumbulluan nga bileta do të besin për shoqatën Defy Them, e cila funksionon në disa kushte të jetë interesante dhe që ka nevoj për kraje në aspektin financiar, kështu që ky koncert mbahet me datë 14 në ora 8 dhe gjithë ata që janë të interesuar të kenë bileta për këtë koncert është mirë që t'i rezervojnë ato sa më herët dhe ato mund të blihen në Defy Them. Bileta kushton 5 euro dhe numri i publikut do t'jetë vetëm 5-10 veta, kështu që është 8 numri i kufizuar dhe është e rëndësishme që ata që dëshirojnë ta shijojnë këtë natë të mundohen që ta sigurojnë biletën sa më herët. Hajrullah Maç, sa kuptuam se cila mbrëmje do ta ketë veçantinë saj, por një vëmendje shumë e madhe në festivalin Pri Vocal Fest i kushtohet vazhdimisht edhe artistëve të rinj. Sa jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e tyre? Kërkoj falje me kryu dëgjoj se ta vetëm kam fillu me provat edhe kam pak problem me dëgju, nëse mund ta përsëris një herë. Jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e artistëve të rinj, të cilët kanë një vëmendje shumë të madhe në festivalin tuaj? Po sigurisht jemi shumë kënaqur sepse kemi interesim mjaft të madh edhe të publikut, edhe sigurisht në aspektin e artistëve të cilët janë duke shijuar shumë skenën kosovare, publikun, dhe janë të mund të ndirisht të pasionuar nga pritja e ngrohtë e publikut dhe të kanë shumë mundësi që të kenë një njohuri edhe më shumë në aspektin e shtetit Kosovës. Shumica e tyre janë
për herë të parë Kosovë, sidomos për shembull kori grek i cili është në një numër mjaft i madh, e që janë duke e shiu shumë Kosovën, kështu që kjo sigurisht që para bën kultur edhe po arrim që të jemi të tregojmë edhe ne në nivel të organizimit edhe të paraqitjes tonë. Hajrullahu, nuk po ju marr më shumë kohë, nga se dhe siç po dëgohet provat vetë se kanë filluar. Ne ju urojmë shumë suksese në këtë edicion të 6 të Pri Vocal Fest dhe besoj se për njohuritë e tjera do të shihemi së shpejti. Faleminderit shumë, Gabriel. Kënaqësi si gjithmonë.